dhunë fizike e psiqike në transmetim direkt. KPM-ja ndalon transmetimin e emisionit shqiptar. Sipas konstatimeve nga monitorimi që KPM ka kryer në datë 14 shtator, është vënë re se First Channel transmeton program të një formati të reality show i emëruar It's My Home pa aprovimin e saj. Kujtojmë se këto ditë pamjet e transmetuara ka qenë tejet shqetësuese, ku në to është promovuar dhuna fizike dhe psiqike ndaj banorve. Një banor është goditur me një këpucë dhe një tjetër banor pas një debati me tonet larta dhe viktima dhunës u larguat duke qarë nga pjesa ku po debatonte dhe askush nuk shkoi për ta ndihmuar. Për kundra, si një grua aty e përkrau dhunën duke dhënë dhe stimul, bravo, mirë ja bëre. E përlotur banorja u sulmua teksa thotë, s'kam ardhur me mrah këtu. Këto skena të dhunës fizike dhe skena të tjera brenda kësaj shtëpie kanë bërë që një pjesë e madhe e komentuesve të kërkojnë ndërhyrjen e policisë së Kosovës. Prandaj KPM-ja ka kërkuar nga First Channel të ndërpres transmetimin e programit formatit reality show dhe të përmbahet formatit të programit të licencuar.